Kushte modhe oj ka don Serbis Oh, kushte modhe i ka don Prenuaj vodën jat kapitan Selmoni u ko Qeqe Nuk e di shka unë të ndodhë me këto faqeset Veç pare jem të po Bile qitash e mura vesh se paret Po pikan pe qili Që hyna në faqen e Azije Sahitit i strefi Bile Elvir, babatinca i bërtet Naserit. Kapi, kapi, o Naser, po ku je? Po nej, se këto pare, na nuk i duim, se të na nuk shkujmë këto lej pare. A të ishin kohë evra, bajagi na këshin pështu. Valla për shikus, rafsh që dy vjetë u këputa të mjel banane, edhe nuk janë të mu bo. Që dikush e ka bashkë që në furtë, si gjystja, edhe ja banë bananët edhe rushin. Gjyste, për gëzaj, për këtë farmvillë. Gjyste, krejt lojkat mi mërëset, bravët ku. Këtu pra kem edhe një fëta ku shihet qartë se Meda është i rëzekun prej gjyste vullës. Kjo është e pa besushme. Ja janë ty më bon sytë, ja nuk është e vërtej. Kjo është e pa mëjshme. Gjyste vullë me kon vesh, kjo nuk ka shumë cish. Ja, veç virus është. Gjyste, me të vërtet, anë i këshën e një komend. Culli shala, i lutet i shala të bjena i peshk moshka. Edhe ju ka kish. Por e mzia nuk e la profilin me kaq pak fëta. Aja ka edhe një fëta tjetër, ku ne atë fëta ka rafsh 47 lajka. E komente. Ku është duke e thirur të vlajnë në gjatin, i cili zakonisht, Kur dalin dikon në përdas ma me knu, në gjati i këtë tindza në për qytet, për me shku në kun tindza me knu në e kong, e mi morë pare dhe.